Lorik Cana e del në mbrojtje Rita Orës pas kritikave për flamurin serb. Rita Ora ka qenë në qender të vemendjes këtë ditë pasi është kritikuar shumë në rrjetet sociale për mbajtjen e flamurit serb, në një koncert që ajo po zhvillonte në Hungari. Sulmet dhe fyerjet ndaj saj kanë qenë të shumta nga perdoruesit e rrjetit, duke e gozhduar atë për veprimin e bërë. Kryeshkapiteni i kombëtarës shqiptare Lorik Cana i ka dalë në mbrojtje Ritës në këtë moment kaq kritik. Ai ka postuar një foto në Instagram ku shfaqet Rita Ora e vogël me veshje tradicionale shqiptare, si për të treguar se ajo e don atë dhënë e saj. Në një intervistë për Klan Kosova, ajo u shpreh se flamuri ishte dhënë nga një fans, dhe nuk e dinte se cilit shteti përkiste. Rita tha se është shqiptare dhe është krenare, dhe qëllimi i saj nuk është mos respektimi i popullit të saj. Gjatë performancës në festival në Hungari, ajo u shpreh: "Gjatë performancës në festival Sëzin në Hungari, mu dha një flamur nga një fans, u shpreh ajo. Nga ndriçimi direkt në syje në skenë nuk e pash qartë se i cilit shtet ishte ai flamur. Sa po dola nga skena, kuptova që ishte një flamur serb dhe jo hungarez. Për di sa më përshtes të gjithë fansat e minga të gjithë vendet dhe të gjitha kulturat, dua të bëj shumë të qartë se jam shqiptare krenare e Kosovës. Dhe nuk ishte qëllimi im të mos respektoja trashëgiminë time, ose të mërzisja popullin tim ose familjen tim", u shpreh ajo në intervistën e dhënë.